po mu i me vequ hekurishten, që është edhe i vetmi film që përfaqëson Kosovën në garën ndërkombëtare. Më kalon mbresa sepse është një film minimalist, me pak buxhet, edhe me pak ngjarje, e tregon shumë mirë realitetin në Kosovë, preokupimet e njerëzve, papunësin, ka shumë tema, nën tema, edhe pasi është i vetmi film shqiptar që përfaqësohet në festivalin e Dokupesit, kam dëshirë që edhe ta fitoj garën, se e meriton. Okay. Edhe i rekomandoj shikuesve që ta shohin. Okay, kaltëria do të më ndonë ndryshe.